ishëm na konën e tira afrinin, janë të esë, e lisin, ka shumë rekishtu të shumë, ka shumë të një fërinë atyre. Je, jenë akonë ashtu. Ska po, bërë jenë akonë, ska po, shumë gjohë. Mështë të gjohë, kini pas me lutin, e kini në luën, sa djohën, që kjo me të dhe? Vidon, dhe që kjo, nësa duke kjo për njerë është të njështë. Në kina po të njështë të shdo, kishin konde të ashtë të Po për ta hongë të gjithë. Kumë e ke një e shumë?